Violeta shkon në dasmë me vajzën e saj, po duket më e re se vajza e saj. Këngëtarja e njohur kosovare Violet Kukan është ndër këngëtarët me mezën në vend. Ajo tashmë është shumë aktive edhe në projekte të reja muzikore. Violeta është shumë aktive edhe në rrjetet sociale me postime të ndryshme. Në fotografinë e fundit ajo shihet edhe bashkë me vajzën e saj dhe po duket të jetë bukur. Ndiqni duke bërë subscribe kanalin tonë që të informoheni për lajmet më të reja.